Ndrojmë tani temë, Myftyu i Kosovës në Internava me bashkëpunëtor ka vizituar Luginën e Preshevës. Fokusi i bisedave ishte unifikimi spektrit politik dhe fetar në këtë tredhë. Pritje ngrohtë i organizua Myftiu të Kosovës në Internava me bashkëpunëtor në Luginën e Preshevës. Deri sot kemi dy marrëveshje të nënshkruara, para ishte vitit 2013 në Bruxelles, mes cilave është edhe marrëveshja për njohjen reciproke të diplomave, dhe kemi marrëveshjen fundit të shtatorit të vitit kaluar të Washingtonit, e cila po ashtu flet me një pikë të veçantë për domosdoshmërinë e njohjes së diplomave. Dhe kemi një Serbi e cila në vazhdimsi marrëveshjet e nënshkruara refuzon të realizojë. Ne gjindemi në fazën dhe pozitën pavolishme të shqiptarit Luginës së Preshevës, sidomos në këto procese, andaj është domosdoshmëri e kohës. Unë kjo unifikim, kjo vizit, sidomos kur janë temat e rëndësishme, por pos temave fetare, kryesisht ato të aspektit kombëtar. Të kemi gatishmërinë, jo vetëm e hoxhallarëve, por edhe të spektrit politik, të tjerave partive politike në vend, për të kontribuar në këtë drejtim. Myftiu Tarnava me këtë rast sugjeroi përfaqësues të jetës politike dhe fetare për unifikim të qëndrimeve për të mirën e përbashkët. Gjatë bisedës dominoi fryma e një unifikimit më të tutjeshëm, si spektrit fetar ashtu të atij politik, në mënyrë që shqiptarët e Luginës të flasin me një zë dhe të jenë gjithëherë bashkë. I gjithë përqëndrimi i bisedave ishte te unifikimi si në aspektin politik, po ashtu edhe atë fetar të shqiptarve në Luginën e Preshevës.